Që ka në Gjykatën Themelore të Mitrovicës kjo. Po e kemi të martën, kemi prej nanëve. Duhet me qenë atje të më herët. Oh, okej. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast. Shikues të nderum, mirëmrama, jeni në emisionin Pa Titull, e pam një sekuencë shkurt prej një serialit Rrugët, e pat protagonistin kush është në atë serial, e sonte këtu është me neve Albani, që e falenderoj përzemërsisht, që ka pranu me konë pjesë e këtij emisionit. Albani njimi qysh ma ti, jem ma shumë shok se që jem si një lloj koleg. Hello Dan, urime për emisionin. Ty nuk gëzojna na t'vjetët me thonë jo. Ty mund të me thonë jo na si i ri atin që s'ka informacion. Që s'di. Po që u lidh drejtë te Google-i, na gëzojna para Google-it. Para Google-it, definitivisht. Tash ti. Edhe para Google-it, a pe ki problem mu marrë me qitë kohën, mu ballafaqu qitë kohën? Seriozisht po them. Vallajm po. Pse? Po nuk e di këta brezi ri bile me kum nxjerr një fjali, po them sa ma i ri ma budall. Sa ma i ri ma budall. Kërkoj ndjesë për brezat e ri, se kam edhe një pa e fëmijë që janë i përkasin brezit të ri. Po janë diqysh nonchalant i thonë në Shqipni, nuk e di qysh me ta spjegu shqip, nuk janë një fort. Pa përgjegjshëm? A din, they don't give a. Thjesht, they don't give a. Edhe, po, shumë pa përgjegjshëm. Shumë pa përgjegjshëm, edhe diqysh, ka njerë kur, masi që më bojnë nervoz, nona e tham, lumt këta. Për qillin që e kanë? Për qillin që e kanë, edhe për papërgjegjshmërinë që e kanë, edhe për mënyrën që janë rrit. Na s'kena qore po kon të përgjegjshëm se na kena kalu lufta që lufta, ora policore, demonstrata, ndjekje, që s'kena kalu edhe dashtë e pa dashtë, ku ndosh me bo sytë jo 4, 6. Këta dy sytë i bojnë gjys. Asnjë jo, gjysyne e kanë. Atë e ka jetën i farë qilli, që në anën tjetër mirë është. Qashtu do, në fakt, qashtu të është rinia në këtë Evropën. Kështu që nice jim të jetë. Po puna e teknologjisë. Ti je pjesë e kasetave, po CD-ja, masanena, tash u bo një ndryshim koqe i madh. Apo mundesh me kon in? Unë e kum hek mas parë në përgjërimat filmat, se e na mësu dalë që po thu me xhiru filma me ato kamera që kaq, edhe kur erdh ke koha e aparatave, ja nisë me xhiru një film, edhe kompania që ka me xhiru, pi nxjerr të aparata. Jo. Edhe në fillim kur e kum pa, më ka duk shumë, thash, ma ju s'kam fotografi, xhirim. Qartë, tash janë të janë nas kena me fotografu këtu, janë se ata po mendojnë se po bëj forën. A, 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 a. Kur të ma spjegojnë, jo, tha, kjo tha është Mac 4, 5, 6, 3 gigabyte, Me majt. le të këshyrë, shka. Thash, a për me dhez një herë? Po e dhezi, kur e shti synin. Çfarë fotografie? Oh, ka dalë, tash ka dalë se mirë të koka. Kështu që teknologjia e ka lehtësu krejt punën që po bën kjo, ai ja men. Unë e kum fshi për telefonit. E ki fshi. E kum fshi non. E kum fshi se ja nisa mu tut për sajna. Unë që ja bësha, skenar filmi, autobus, dashuri. Ata boni me njëra? njëra? Ato pika, tak, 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 një minut bëj ke kështu veç kur ja niske. Eksterier. Lisi është duke e pritur autobusin, në ndërkohë afërtina vjen, të vike autobusi, hipshën autobus, janë nëshën me fol. A që qarë skenari, men? Unë O s'di me është riz, shkru qashtu. o rrezik jo edhe për skenaristat? Po, regjisor? po kujtohet që ke greva skenarista në Hollywood par vjet. Krejt Po, sheri qeni që saj u konë. A sheri që saj, no? Krejt sheri që saj u konë, se ata e kanë ditë çka tu ardhur mas një vjetëve, e na nuk e kena ditë, na nuk e kupteshim pse janë çu skenaristat në grevë. Po do sa mrapa jena. Po men, do me thonë, jo sa mrapa jena, sa përpara kanë shku. Ata po, na sa mrapa kena mbet. Na shumë mirë që jena mrapa. Ma mirë. Pasha mami ma mirë është me qenë mrapa. Pse? Po diqysh, kudo që je, me qenë mrapa është ma mirë. Ma se sigurt diqysh ki ko me reagu. Ma vjen, që për shembull stashti e vjen një val pe çanej ka jeti, unë jam pak më mbrapa, kom me ikën. A ti që je përpara, përpara je. A i Arri bjen që- përpara. A i bjen që jena të pa pregaditur? Hë? A i bjen që jena ma të pa pregaditur Jo, si jo, njerëz atë çka? Jo, nuk i bjen, po i bjen që thjesht be jena nuk na intrigojnë senet e njëjta. Për shembull, e kom pas e bëjshme një dokumentar me do anglez, edhe pata qenë edhe në pjesë e atij dokumentari, edhe kur ata e spjegonin një hero të shkollës fillore, a din thonin, i ka lexu këtë veprat e Shakespeare klasën e tretë, e ka ditë matematikën perfekt, ka qenë atlet, ka qenë kështu. Une, kur e spjegojsha Glicën, e spjegojsha qysh këna i pe orës mësime, qysh, a pe din, te na edhe heroi, Që ajo nuk i ka përshkrimet e njëjta si në botën e western, që bi thojnë në botën perëndimore. Domethënë, çka quajmë hero te na, edhe çka quajmë hero atje, tri botat kundërta, jo dy botat kundërta. Kështu që qito janë një çaj. Qaj dallimi, qaj diferencimi edhe na që kena lënë tani ma përmas. Se i dhojna përparësi saneve, jo të këqija, po saneve që se. Garipa që i thojnë në Shqipëri, garipi është te na heroi. Alban, përveç që e kini emision tonë dhe që je pjesë e një radios, një mediumit, uh, çka je tu bo konkretisht tash? Seriali, po, po. film, po... po. Konkretisht jam tu përgatit filma, uh, jam tu e bo personalisht, jam tu e, e, e kom nis me shkru një serial për fëmijë, i cili ka me përmbajt njerë 12 epizoda, po ka me qenë crazy serial, se unë ola një ditë mendova që mi u bo serial fëmijëve tonë, come on man, ata kanë po Shrekun. Kështu që... Janë të, janë të të këshyrë, kështu që çka e ka do me bo serial? E, e, seriali ka me pas emrin Kështjella Magjike, mm -hmm. e, ka me bo fjalë për një kështjellë në të cilën konkurrojnë shumë fëmijë, me shku me najtë në pushime atje, po kështjella i pranon vetëm 6 fëmijë. Okay. E që kjo është peripecit e serialit, po, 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 do të më plotësu do kritere. Ku i kemi me, me xhiru? Um, interierat, për hirë që ka me qenë pak 3D, kena me xhiru me një green screen studio, okay. uh, se s'kemi qare. A ka të na? Po ka. Ka, nuk janë, nuk janë, nuk janë të mëdhaja që shumë kishin vyjtë mu, po më i mendo skenën në dy pjesë edhe po, Ka, ka, ka. studio të tilla edhe në Kosovë, edhe sa i përket xhirimeve të filmave, no, na jena goxha përpara. Në krahasim me kanë? Krahasim me kanë dush. Që tash ta mbledhën në një ekip të Kosovës filmbërës, po. që bërët një ekip i Hollywoodit ku gjithë dallon për neve. Në aspektin e aktrimit, a pa jo, në, në aspektin e aktrimit artistik jena ma mirë se ata. Le, nëse këtë gjithmonë jena si tu kajt, diqysh si tu vujt, pa çfarë aktrimi. Po qaja është storia, qa si storia bojna. Po ne? Po qa si storia bojna na? Qa po qato, po një dem, do të thotë qato dina na, as di, ha? Jo, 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 gabon, gabon, jo, ka aktor shumë briljant Hade. në Republikën e Kosovës. Tash ti s'po e mnaj. Jo, jo, me ama jo, s'po du tamam puna se thotë që më ka përmend. Më ikon. Larga. Jo, ai ai se kom përmend no. Po çaj do po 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 po. Po po. Po ka aktor, aktore. Mhm. Regjizore, regjizore. Regjizore, po. Skenarista nuk ka. Pse s'po them për skenarista? Se s'ka? Se s'ka. Ama këta tjerët. E filmi është skenar dan. Po definitivisht. Badihava unë e kam kamerën e mirë, mikrofonin e mirë, tilun mirë. Kur skenari është që se që po thuti me të shti me kajtën, në mund skenara çalojmë. Ka ecje për para, po jem tu ecë diqysh si, si, si breshka, por ka ecje për para. Ama hapa të sigurt. Është diçka që të gëzon, po. Po për ndryshe, në anën tjetër, për jashtu skenarin, pa shamamin të bëj një ekipën e filmbërësish që të në Kosovë, që ti çuditi, le Ballkanin, po edhe Evropën e Amerikën. E kushtet? Mundësit? Po qyre tash ti dan. Gjakot, kërsitmja, bomba. Këtu po ka, po këtu po ka mundësi këto efekte speciale me porosit prej Bullgarisë, po vinë Bugart me një kamion. Po vinë. Bugart i bojnë edhe në filmat Hollywoodit. E din, ka kallzu Besardi ku pas emision, po, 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 Bugart, Bugart shumë marrën prej Bullgarisë. Po, Bugart i bojnë edhe në filmat e Hollywoodit, man. Apo më kupton? Kështu që qato është ekipa e njëjtë kur gjëbe nuk dallon, veç esenca është Do producenta, do producenta të fuqishëm që po mujnë, ma po arrijnë me mbledh fondet të mëdha. Edhe tani është lack of uh, uh, funding, do producenta mesin pa pare, nisin me bu një film i cili kushton për shembull 300.000 euro, ai ka 40.000 euro, tani thonë filmi duli keq, po normalisht i deli keq. Por me bu me pasën një dorë nga mbrapa, qëta artistat e ri, s'po them shtetin, se shteti po, po. s'ka dasht me ndërhy në art, po me pas një dorë nga mbrapa, ose me pas një biznes i cili i kupton, edhe i kupton, po, po. edhe i cili i suporton, po. Unë be po të bëj qëta regjisor të ri edhe aktor të ri shumë shpejt kishin pru çmime. Alban, sa, sa e merr një, uh, një film mesatar, me që të kajt, me, me të kërsit, me, me të thyme, me të bome, sa e merr? Uh, fondi sa mundet me kushtu një film mesatar. Me parafërsisht se e di që luna e, jo, e gjithçka e qartë. Po nëse e llogarit gjithmonë me një të rreme, me një mm. policisë diçka, me një mm. shtëpi që keni me marrë dikun, sa është një mesatare? Po më varet arti sa a e ke pa atë filmin që është në ja harrova emrin, është me një kabinë telefonike 80% e filmit. Po e di New York që e gjallë. Po, apo e di për cilin film. Po, di shumë, jo, sa shumë. E di për cilin film. Po. Tashti, më varet ku ka me shku kamera, në sa vene ka me shku kamera. Okay. Sa sete i Lokacionet. Lokacionet. Nëse e ki, është filmi me një shtëpi, me një fermë, 80-90% e filmit, ai nuk kushton shtrajt. A vjen, parë më të mëdha janë atë rasti merr teknika edhe aktorët. A di ku po, po nëse ka shumë skena, po. ka skena me diskotekë, ku kemi shti kamerën, kanë me konë 200 njerëz të këcy. A është shumë A di ku po du? Nëse del një film i shtrejt, po, po flas për kushtet tona, të na. Ë a llogaritet a bëhet kalkulimi që që ato pare kanë me u nxjerr, kanë Jo, pas jo, jo. fitim, a do të thotë gjithë kur kur nuk Jo, i nisesh prej asaj që djegti ke Jo. Jo, i djegti jetim. I djegti. I djegti Çfarë veç ti që, bëhet? veç që janë do budall që t'i kam dosta dhe i përshëndes, që vazhdojna me dashtën hala filmin edhe e, e majna këtë sen, se i djegti Do të nuk jetoni në Hollywood në sen. Jo, ti për shembull bëhet minimumi një film që mënët më të bëhen në Kosovë është 60.000 deri në 80.000 euro. Qa kemi shitën ti? As 20.000 euro nuk i merr për biletave. Edhe ato ma shumë se gjysën ta merr kinemaja. Kështu që Okej. nuk ka fitim. S'ka fitim ashtu që me Jo, vujt. jo, fitim nuk ka, veç ka dashni, edhe dashnia pe mon hala tregun gjallë, Mhm. edhe time to time, tuk tuk tuk, uh, naj sponsorship, naj sisane, po për ndryshe, me fitu ti, që është për shembull, uh, kur del premiera një filmit në Paris, në Londër, në Amerikë, kudo, you name it, të nesër, më nëse mas nesër më shkruajnë gazetat, ej, për dy ditë i arkëtoj arkëtoj qikaq qikaq euro, milion, i po. arkëtoj qikaq dollar, i arkëtoj, jo, të na, s'është ai treg. S'është ai treg. Jo, nuk ekziston tregu i filmit, heq në të na. Alban që një kohë gjatë je në kulturë, në aktrim edhe moderim e gjithçka. Po. Ë, a të ka lodhë? Jo, Jo. as pak. Edhe mezi A e pres, ki qëtë energjia? mezi pres kur qona pe gjumit, mezi pres me ndrejt venin, sa ma shpejt edhe me dal, edhe me pozitivitet edhe me vullnet, non. Ja, qatë di që të lem vullneti, shkruje testamentin. Jo, vullnetin kam, e kam shumë, shumë mirë dhe me vullnet se fan. Po, e kam shumë mirë vullnetin. Nëse kthehemi në 2002 ose 2001, është një kohë që për 20 vjet. Po, Famën më të madhe në atë kohë i ki marrë me spotin e kasetofoni jonë. po, Pe Dall X-a. Je kon Që ti afro në atë përshëndes, kohë. I po. përshëndesim gjithsesi. Je kon afro dhe je kon ikoni i qytetit për atë kohë. Atë ka ndihmu shumë në karrierë, thotë. Qëre, Po flas për çat periudhë, se po, tash po, normal, po, më ka gjenerata e re ndihmu nuk e din. Më ka ndihmu shumë, më ka ndihmu shumë, çdo famë është e mirë. Mhm. Dhe madje thonë këta anglezët dhe fama e keqe është famë e mirë. Po. Kështu që çdo famë Sot është e po. mirë, po. Çdo famë është e mirë, po më ka ndihmu për më njoft njerëzit, po jo naj sen më ka pengu në punën tem. Atë ka pengu, s'ka pengu. Më ka pengu në Ka punën pengu, tem. Po më pse? ka pengu se po kush këshonin në film ata njerëzit më trajteshin si reper. Më marrshin si reper, apo më kupton. Të mënu që aty konga jam është aty është dallik si jo mëne. Ti ikona e çasaj konge, jo Po dallika. ne kom luajtur, I know, po ne kom luajtur rolin si aktor. Po po dhe që ato po E e kanë marrë tani. tani. Në aktrim kur gjë që më ka prish punë. Që me marrë këtë reperna, jo, aktor është, aktor është, a? Aha, okej, kanë menu njerëzit që janë reper, vel, i cili po ka qef me lujtë për film. Me dalë një pjesë si Ice Cube, këta Snoopy. Ja, bravo, bravo. jo, nuk më ka, kështu në për qytet, te qikat po. Te qikat po, te ka femrat pas. Më të bukura sa na vendem, ka nimu shumë ajo ka, faleminderit A i shumë. ki- a i ki qune në telefon mi thonë dalliksat. Po i kum thonë, Faleminderit. i ha? kum thonë Po disa nime. herë, po pasha mamin. Po pasha mamin, i kum thonë disa herë. Edhe në atë kohë edhe që tash lately bile mi pa me bardhin. Po. E u gëzova shumë kur e pash se shumë rrallë shit Qa? me ta. E një farë energjie shumë nice e shkëmbym. Ata janë konë artista men edhe e, do te tani ka pas do artista të cilët e kanë nis këtë lojën e repit e, në Kosovë. E, pa dosh mi nënçmu këta që janë sot, edhe sot ka shumë artista të mirë. Shumë ka artistat mirë. Po, e moj menun e, kur na shkojsh me këta do shokët e tonë, e ka pasur një Presheva në Mitrovicë. Studio. Fillim para U luftës, do të po. kemi shku në stacion të autobusave, me i mshef markat, Gjashtë. Po. se me po me conë policia me marka, u konë një farë, sa peripecit, sa senet, sa të merri në për ato rrugë për me shku me bu një kong, tash të këta sot i kanë studiot, me tona të mirat, Këtë në shpi. edhe, jo, unë e ta ha, unë e ta pi, unë e ta... Kur të nalesh, What are you saying, dude? kur të nalesh me kështu që të kohën që të periudhën, shkollën në shtëpia, një fletore, e ke ky këtë shkollën. Yeah. Shefi markat, liria, pavarësia, ndryshime, teknologjia. A në është me thonë, pip, ka që një kohë gjatë pas na. Po, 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 it's long time. It's long time. Unë për shembull, që tash jam të shumë në një vajzë Shqipënisë, edhe qëtu shkru, po, edhe zi qara fjala tha, bëjke fora aja që keni summit në Tiranë, edhe u vendos që Shqipëria me hi 27 28 në Evropë. Ore tham, po më shkon mendja, tha, mos jetu më shiku për pasaport. A, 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 din? Ha, që jënë shku me më bo martu me lidhje. Gjerman Po, për mi bo po, letrat po, e po, Evropës. po, po. Tash mujna më martu Tash me me shqiptar Shqipërisë mi bo Shqipërisë për mi letrat, bo letrat e definitivisht, Evropës. Apo definitivisht, der ku po. ka ardhur Shqipëria ka ja ardhur, hal loçkën, okay. apo? E i thash, Mbase thash, po do të ishte pasaporta ime e pestë. Ajo su, qysh? Ja nisa me numru pasaportat, na i kena ndru katër pasaporta, dan. Po. A po din? Po. I kena ndru katër pasaporta, do me thonë e kena jetu katër jeta. Katër sisteme ndryshme. Katër sisteme, katër jeta ndryshme, katër, katër sisteme, katër çka të dush, po edhe i kena veç katër dekada jetë, e pak. E krejt qëtu i kena bo veç katër dekada. Mirë jena. Mirë jena. Që, jo mirë, po kur e kqyri veten n'pasqyrë, thom, faleminderit, shuj se... Alban, nëse s'o sekret, hmm. mas kamera, para se mu kyç kamera, e kallzove që jeni tu e bo një film. Po. Në rikthim pjesën e tretë filmit, apo? Po. Uh, apo më kallzon pak diçka, diçka që s'është sekret, që mundesh me shpalos. Uh, veç uh, qa, qa muj me folë, që kam me pas xhirime në Kosovë, Shqipëri, në Itali, mm -hmm. uh, edhe nëpër uh, regjia dikun hala s'e kena zgjedhën një vend, edhe muj me shpalosën që kam me pasën edhe pashtu edhe aktorë të qëtyne shteteve, kam me folë në film 4-5 gjuhë të ndryshme, që kjo është që po dojna me bo, një farë tripi të shumë të shumë. Cili film? Jo s'guxoj me kallzu ma shumë. S'guxon me kallzu ma shumë. Jo. Okej. Jo s'guxoj se qashtu e lujna për... Ti ki bashkëpunu edhe shumë me Budakovën. Po. Edhe... Pjesën e serialit që e njekëm, po, është e ka bo Halili, është seriali Halilit. Qysh me punu me Halilin, po ashtu? Po shumë mamin shumë mirë është. Seriozisht po thanë. Po shumë mamin shumë mirë është një Unë për atë njeri kam shumë respekt të madh. Edhe unë për atë njeri kam respekt shumë të madh, edhe ma shumë të më ka tërhjek me punu me to një farë një farë përshkrimi që janë mm. veshën atina, apo këto kur e përshkrujnë Halilin, a din ti menon që janë Kim Jong-unin e Koresë të Jugut, janë të, të Koresë të Veriut, janë Ose sa takoni me to kom ju rrej. Po. Halili është artist, man, është tash për historik, nashta i vynë edhe emisionit tënd, është po, po. njeri, njeri i parë që ka bo film me shirit në Kosovën e pas luftës. Njeri i parë. Njeri i parë që ka bo film me shirit në Kosovën e pas luftës. Okay. Po është njeri i parë që ka pru kamerën hollywoodiane në Prishtinë 2003-ën, e këna prej shiritin me Bob Dolin, ka qenë një farë shqiptaro-amerikan wow. edhe senator. Kështu që Halili është i moçëm këtë industri. Edhe është një farë, një farë knaqësie me punu me Halilin, aty që është knaqësi me punu me Enver Petrovcin, me po, të si po, po. emra që janë mati o vlla në këtë treg, apo më kupton? Po. Unë e kam respekt madh për atë njeri se e din atë kohën që këtë emergency ma, ma i forti për shkak Chuck Norrisi. Chuck Norrisi yeah, i Kosovës për shkak filmave, aksionit yeah. që i ka pas, po bravo që këtë informacion nuk e kum pas, edhe bravo i kohë po, që po, po, nuk është tërhek, e ka vazhdu domethënë edhe ti je pjesë e tina që një kohë gjatë. Po, që tri vjet jam në bashkëpunim me Halilin, e kena bo serialin, jena tu përgatit dy filma, edhe shumë nice është tu ecën. Shumë mirë ka ecë. Po, shumë nice është tu ecën. Alban, unë të falenderoj shumë që ki gjetë kohë, jo, edhe i shpalosëm do gjana, kështu më kthen pak në kohën e moçme kur dil shumë, kur fol shumë, kur uen shumë. Faleminderit ty. Sukses edhe në filmin, shpresoj që kam me konë pjesë e Ku me ta premierës. Për premierë, po, po, pa tjetër. Ma ki qëtu më thoj, mandena kur janë puna, mandena haran. No, as ti si që asë, këta janë asë është në te. Këta janë mas Google-it. Këta janë mas Google-it, sa krasa me kësi mas Google-it. Alban, sukses, faleminderit shumë. Faleminderit, bro, sukses edhe ty shumë. Shikues të nderuam, kaq ke për sonte, shihemi në emisionet e radhës. Mirupafshim.